Krahasuar me ditët e fundit, numri i viktimave fatmirësisht ka rënë, ndërsa infektimet e reja me COVID-19 në vendin ton mbeten të larta. Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin ton janë kryer 586 testime për të dyshuar nga COVID-19, ku 135 prej tyre janë konfirmuar pozitiv nga virusi COVID-19. Në dy spitalet COVID, aktualisht po trajtohen 122 pacientë të konfirmuar pozitiv me koronavirus, prej të cilve 20 në terapi intensive dhe 3 të intubuar. Fatkeqësisht, edhe pas përpjekjeve të mëdhaja të ekipeve mjekësore, nuk e ka fituar dot betejën me COVID-19 një 58-vjeçar nga Tirana. Që prej fillimit të pandemisë në Shqipëri janë regjistruar 189 viktima. Aktualisht janë 2735 mbartës aktiv të COVID-19. Ndaj dhe autoritetet shëndetësore rikujtojnë apelin për mbajtjen e maskave në mënyrën e duhur dhe respektimin e masave të tjera për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të virusit.